sa indiferencë që unë pak e thash më përpara, që unë si nën, si politikane, si deputete, e kam pasur apo edhe pavëmendshmëri, apo edhe naivitet nga njëherë që kur kemi qenë në parlament, kemi votuar ligje me idenë se ta kalojmë ligjin se pasaj e rregullojmë me vendime dhe me akte nën ligjore, ka sjellë në këtë situatë që gjendemi në sot. Ka sjellë në situatën që ju sot nuk dini ku të shkoni, ka sjellë situatën e problematikave që kanë studentët shqiptarë sot me ligjin për arsimin e lartë, kanë sjellë konfliktin që kanë institucionet, universiteti me ministrin, apo universitetet, fakultetet me rektoratet e tyre, kanë sjellë sot mungesën e të gjithë asaj infrastrukture për të ndihmuar maturantët dhe gjimnazistët shqiptarë, duke filluar që nga këshillimi karierës, duke vazhduar pastaj me portofolet të cilat janë mjaft të kushtueshme për familjet tuaja dhe kërkojnë jo vetëm kohë, po kërkojnë angazhim dhe vlerësimi është mjaft i pakët, duke vazhduar pastaj me mos barazinë e notës midis shkollave profesionale dhe gjimnazeve, duke vazhduar pastaj nga një herë dhe me mungesën e cilësisë së mësimdhënies, me kurrikulat e kështu me radhë. Dhe gjitha këto për hir të vërtetës, duam apo s'duam ne, janë qoftë faji, po themi institucionit dhe ministrisë, por asnjëherë nuk duhet të shmangemi përgjegjësive tona si politik, kur jemi dhe ne ata shkaktar që kemi lejuar mos funksionimin normal, jo vetëm të sistemit, jo vetëm të institucioneve, por mos funksionimi normal edhe të gjithë sistemit arsimor. Dhe fakt këmbana alarmit për ne si LSI, edhe pse jemi partia më rinore për shkak të antarësisë që ka pjesën më të madhe, gati 70% antarësisë sa janë të ri, këmbana alarmit ka rënë në këtë periudhë, sepse me qindra dhe mijëra shqiptarë, sidomos të rinj, largohen nga Shqipëria. Fotografia e tmeshme që Kejdi para dy ditësh bëri prezente se si qindra të rinj rinin në dyert e ambasadës gjermane për t'u pajisur me vizë pune, është jo vetëm e frikshme, por është therse dhe mbi të gjitha është demotivuese për gjithë ne. Ndërkohë në anën tjetër, statistika tregojnë që vetëm në 4 vitet e fundit janë mbi 500.000 shqiptarë të larguar. Vazhdojnë dhe kërkojnë të tjerë për t'u larguar. Dhe kjo vjen si rezultat i mungesës mundësive që ka sot rinia shqiptare, jo vetëm për t'u shkolluar, por edhe për t'u punësuar. Prandaj, e në shikojmë të domosdoshme bashkëbisedimin me ju, e shikojmë të domosdoshme komunikimin me ju më të shpesht për shkak të kësaj situate të rrezikshme që po ndodh me rinin shqiptare. Fakt maturantët dhe gjimnazistët janë një gjenerat, mund të themi, ose një shtres, e cila është shumë energjike, shumë e sinqert në të gjithë aksionin e saj shoqëror apo edhe politik, dhe në pjesën më të madhe të aktiviteteve të partive politike, ata janë edhe zemra apo frymëzimi që i vjen organizatave. Por, kur kthehesh pastaj në këndvështrimet të tjera, sigurisht që politika nga njëherë bëhet e pavëmendshme. Megjithatë, unë dua t'ju falenderoj shumë dhe është shumë e rëndësishme që tryezat të tilla ju i bëni shpesh dhe gjithmonë në formën e konsultimeve, gjë që ndihmon jo vetëm për t'ju ndihmuar ju për të kaluar vështirësitë që ka sistemi ynë arsimor, për të gjetur rrugët e po themi të zgjidhjes, por nga ana tjetër ju bën edhe të pavarur, ju bën edhe më me dinjitet, por edhe më të fortë për të përballur me shkaktarët e problemeve që kanë sot gjimnazet shqiptare. Ne këtu e kemi me gjimnazistët dhe me maturantët e Tiranës, ku janë pjesa më e madhe, janë pjesa më aktive fakte lëvizës rinore për integrim, por mos haroni se keni me qindra dhe mijëra shokë tuaj që pavarësisht në çfarë partie politike janë, do të dëshiroja që mundësinë e këshillimit apo dhe të informimit t'ju a jepni shokëve tuaj nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet Facebook-ut dhe Instagramit, ku secili nga ju të marri përsipër që në statuset e tij të japi këshillimin se si duhet vepruar për gjithë ata maturant që kanë dëshirën dhe aplikimin dhe kanë dëshirën për të aplikuar për universitetet. Ndërkohë dhe nga ana tjetër, të gjithë ju duke ngritur problematikat, merrni përsipër të përballeni edhe me mësuesët tuaj, sepse nuk ka asgjë për të përballur me mësuesit, biles përkundrazi do t'ju japi forcë, do t'ju japi më shumë dinjitet për të përballur dhe për të luftuar edhe në jetën, sepse jeta që do të vim mbas shkollës do të jetë akoma më e vështirë se jeta e shkollës. Jeta e shkollës është jeta më e bukur që kaloni, sepse aty janë edhe dashuritë e para, aty janë edhe komunikimet e juaja më të sinqerta dhe më pas në momentin që jeta fillon dhe krijon familjen e shumë gjëra tjera, prioritetet bien, fillojnë dhe dalin prioritetet që keni ju tani bien dhe fillojnë dhe dalin prioritete komplet të tjera që janë
shumë më të rëndësishme në fakt. Unë dua t'ju falenderoj për sëri dhe vërtet ju jam shumë mirënjohëse, sepse angazhimi juaj ka qenë i jashtëzakonshëm, jo vetëm për të dhënë frymë dhe entuziazëm Lëvizjes Socialiste për Integrim, por angazhimi juaj ka qenë për hir të vërtetës edhe një sensibilizim, por edhe një angazhim i jashtëzakonshëm për ne. Pse? Sepse pjesëmarrja juaj në të gjitha aktivitetet tona rrit detyrimin ton partiak dhe politik ndaj jush. Por duke rritur detyrimin ton partiak dhe politik ndaj jush, duhet të rrisi dhe detyrimin ton ndaj të gjithë të rinjve shqiptar. Sepse nuk mund të diferencosh një djalë apo një vajzë shqiptare pavarësisht bindjeve politike apo angazhimit të tyre. Nuk duhet diferencuar asnjë qytetar, dhe jo më të rinj dhe trejat. Prandaj, dhe misioni Lëvizjes Socialiste për Integrim është shumë i qartë. Është shumë i qartë që pa një sistem arsimor i cili jo vetëm krijon figura dhe kualitete shumë të mira në jetën profesionale shqiptare, do të ishte i domosdoshëm për të krijimin e një sistemi të fortë. Ne mendojmë që ka ardhur koha që Shqipëria nuk ka nevojë më për lider të fortë, Shqipëria ka nevojë për sistem të fortë. Ju nuk keni nevojë për një drejtore shkolle që është e fortë. Ju keni nevojë për një sistem shkollor, keni nevojë për mësues të gjithë që janë të fortë, janë të mirë. Nuk është forca duke vendosur diktatin e notës, por forca vjen me dijen që ka mësuesi dhe me atë çfarë ju ofron mësuesi. Nuk vjen forca dhe nënshtrimi i nxënësve duke vendosur policin ke dera shkollës, por vjen forca tek dëshira që instalohet fëmijëve për të vajtur në shkollë dhe për të pasur dëshirë për të qenë pjesë e sistemit dhe për të shkolluar. Nuk vjen forca as duke detyruar për të blerë libra të shtrenjtë apo për të blerë libra që janë jashtë kurrikulave, sepse mësuesët nuk kanë mundësi që të kenë rrogat e tyre të mundshme, por vjen duke u krijuar më shumë hapësira nxënësve për të lexuar atë për cilën ata kanë të nevojshme. Dua të them që arsimi është shumë i rëndësishëm, është një nga prioritetet tona kryesore, besoj se edhe Kedi dhe Florida apo dhe Klevi janë persona që kanë punuar jashtëzakonisht shumë për sa i përket programit ton për arsimin, për sa i përket rinisë, ndërkohë zyshnora, profesorë Eltione janë ata që kanë ndjekur sistemin arsimor me të mira dhe me të këqijat dhe e njohin deri në detaje problematikat që ka sot arsimi shqiptar. Unë mendoj që angazhimi juaj i menjëhershëm, jo vetëm në politikë, por edhe në institucionet ku ju shkolloheni, pra në shkollat tuaja, apo edhe në rrethet tuaja shoqërore, për të folur pa frikë dhe pa problem, është i domosdoshëm. Ne duhet vrasim frikën. Protestat e opozitës kanë treguar që shqiptarët kanë filluar ta vrasin frikën, biles nuk e njohin më atë, saqë e kanë egzageruar, kanë kaluar më shumë se ç'duhet, por kjo nuk do të thotë që ne kemi qëllim në vetvete të tregojmë muskujt përpara kundërshtarit. Qëllimi ynë kryesor është që të tregojmë dijen, të tregojmë forcën mendore, të tregojmë mendimin ton, i cili mendimi është ai që ka përcen dhe thyen male, i çpon malet, pra hap tunelet forta, më shumë se sa matrapikët e forcës dhe të dhunës. Ajo çka unë mendoj që dhe që është shumë e rëndësishme, është që gjithë bashku, duke qenë në një unison të plot, për të krijuar mundësinë e shprehjes mendimit, po jo vetëm të shprehjes mendimit, por dhe të angazhimit të gjithë të rinjve dhe të rejave shqiptar për kërkuar një arsim më të merituar, sepse jam e bindur që secili nga ju meriton një sistem arsimor të mirë, një sistem arsimor jo të kushtueshëm, pra mund të themi falas, e vërtet themi që sistemin e kemi falas, por në të vërtet ka një faturë shumë të kushtueshme që ju bashkangjitet xhepave të prindërve tuaj. Ne mendojmë që ju meritoni shumë më shumë, edhe pse kemi qenë pjesë e qeverisjeve të kaluara, ne marrim përsipër gabimet tona dhe nuk kemi frikë t'i pranojmë gabimet tona, ashtu siç kemi dhënë votën për ligjin e arsimit të lartë përballë një, po themi, besueshmërie ose një premtimi që na u dha për sa i përket akteve nën ligjore për ta kthyer dhe për ta bërë të funksionueshëm ligjin e arsimit të lartë, dhe sot kemi një paçavure që për hir të vërtetës ka bllokuar gjithë sistemin. Unë ju uroj suksese në takimin tuaj dhe do të jem shumë e kënaqur që të dëgjojmë dhe po themi ide tuaj, edhe pse ne jemi takuar me një pjesë më të madhe tuaj dhe në fakt është po themi si një lloj autokritike që dua ta bëj përpara jush, që duhet flasim më shumë për ju, duhet punojmë më shumë për ju dhe duhet ju motivojmë më shumë ju, sepse ne dështuam në bërjen e Shqipërisë dhe i vetmi mëkat që ne duhet shlyem është që t'ju japim forcën ju, guximin dhe kurajën që ta bëni ju Shqipërinë, që të bëhet ajo Shqipëri që
ju e meritoni. E them këto me bindje të plot, sepse 30 vitet e tranzicionit për hir të vërtetës i kanë kushtuar Shqipërisë, ju kanë kushtuar brezave, ju kanë kushtuar të gjithë atyre shqiptarëve që nuk janë sot në Shqipëri, por kanë emigruar, por mbi të gjitha kanë rrudhur dhe kanë plakur zemrat e nënave shqiptare, të cilat qajnë çdo ditë për fëmijët e tyre që nuk i shikojnë dot. Dhe përveç se nuk i shikojnë dot, nuk e din se si i kanë ata, nëse janë mirë apo jo. Kur bëhen një prindër, do ta kuptoni vetë se çdo të thotë që të zgjohesh në mëngjes dhe t'i lutesh Zotit që fëmia yt të jetë shëndosh dhe të jetë i lumtur. Ashtu sikurse kur zgjohesh në mëngjes dhe e puth në ball para se t'ikësh në punë, është një kënaqësi komplet tjetër. Megjithatë, unë ju uroj gjithë të mirat, ju jeni mirënjohës prindërve tuaj. Ju jeni mirënjohës prindërve tuaj. Mirënjohja ndaj prindërve nuk mbaron deri ditën që jeton në këtë botë. Mos u ndjeni kur të turpruar nga prindrit tuaj, por përkundrazi duhet ndjeni krenar, sepse janë prindrit ata të cilët ju japin forcën, mbi të gjitha ju japin besimin dhe kurajon për të vazhduar dhe për të përballur. Dhe sot në situatën që ne jetojmë, të shkollosh një fëmijë është shumë e vështirë. Është e vështirë financiarisht, por është e vështirë edhe emocionalisht. Prandaj, falenderoni Zotin për prindrit që keni, t'i luteni Zotit që t'ju japi jetë shëndet atyre, por mbi gjitha t'ju japi dhe ju jetë shëndet dhe forcë për të ndryshuar këtë vend. Faleminderit dhe Zoti ju urojë.